Konflikti i brendshëm politik ka reflektuar pasojat edhe në bashkëpunimet institucionale të Shqipërisë me aleatin e saj strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Konstituimi i grupit parlamentar të misis Shqipëri-SBA i parashikuar për mes ditën e kësaj të hëne është anulluar, për motive që deri më tani nuk bëhen me dije zyrtarisht. Kjo është lista e personave që janë njoftuar për mes emailit para ditën e së hënës për mos realizimin e takimit. Kryetari i këtij grupi parlamentar miqësor, Pandeli Majko, i pyetur nga Ora News, u përgjigj shkurtimisht vetëm se takimi u anulua dhe arsyeja është situata aktuale politike, por burimet e Ora News bëjnë me dije se takimi nuk ishte i mundur për shkak të mosmarrjes pjesë të opozitës parlamentare, e cila ka braktisur komisionet me kërkesën për dorëheqjen e kreut të kuvendit, Ilir Meta. Deri më tani zyrtarisht është bërë me dije vetëm emri i kryetarit e grupit parlamentar të miqësisë, deputeti Partisë Socialiste, Pandeli Majko. Ora News ka siguruar listën e plot me emrat e 39 antarëve të këtij grupi, ku bie në sy emri i deputetit Tom Doshi, për jashtimin të cilit nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste u përshëndet nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Ndërkohë, Partia Demokratike ka vijuar braktisjen e punës së komisioneve parlamentare të ligjeve dhe atij të politikës së jashtme, duke rikonfirmuar se nuk do të bëhet pjesë e diskutimeve të ligjeve pa u dorëhequr Ilir Meta. Një komisionet më të rëndësishëm të parlamenti nuk mund tjetë as me sytë mbyllura, as me vesh të mbyllura, është në korrent të gjitha sa që ndodhë. Kemi kërkuar ose dorëheqjen e kryetarit kuvendit, ose do të shqyrtohet një kërkesë, mocion për shkarkimin e tij, për një arsye shumë forte. Akuzat janë shumë forta, le t'i provojë drejtësia, por neve kemi kërkuar që kryetari kuvendit mos shkojë me imunitetin që i jep postit. Ka një mocion të kërkuar po nga ju për këtë çështje, por që fatkeqësisht ajo që është absurd dhe që është më, e bën më qesharake çështjen, zotrinë e opozitës drejtojnë Këshillën e Legislacionit, i cili duhet të mblidhet për t'i hapur rrugë mocionit që ka firmosur zoti Meta në reagim të kërkesës së deputetëve të opozitës. Zotrinë e opozitës nuk mbledhin Këshillën e Legislacionit, po i kërkojnë komisionit ligjeve që të ndërpresin mbledhje. Jo, Komisioni për Politikë të Jashtme është pjesë e këtij kuvendi, zonja kryetare, dhe nuk mundet që ne të sillemi sikur nuk ka ndodhur asgjë. Ne nuk mund të sillemi sikur s'ka ndodhur asgjë. Nuk mund të vazhdojmë me një rendite kur kryetari i kuvendit akuzohet se ka paguar për vrasje. Akuzë më tronë se kjo nuk është bërë 24 vite. Të japi dorëheqjen përballet me drejtsinë si deputet i thjeshtë. Pra ngjarje që ka përfshirë shtetin, nuk ka. Tanim vjen kishë të ratu kjo barse, imi skonon, jave re... Ne duhet të vit kishë të ratu kujemi, duhet të vit kishë në gjëndë kujemi. Morë e presarën të vëndë 600.000 euro, për shpar të vit kishë. Orë për lesë të vëndë në përto filatë, shpër të vëndë. Taktikisht lesë të vëndë, ti ke fillu një një gjastë razë e mirë.